Përshëndet, jemi së bashku drejt për së drejti në Report Televizion së pari do i njohë me zhvillimet më të rëndësishme edhe në këto momente. Do të ndjekim titujt kryesor. Ish antari i komisionit që tenderoi koncesionin e sterilizimit, sot rektor të mjekësi Arben Gjata paraqitet në prokurorinë e posaçme. Ai është në masën detyrim paraqitje për shpërdorim detyre, ndërsa në qeli për këtë aferë është ish zëvendës ministri Klodian Repaj dhe biznesmeni koncesionit Ilir Rapaj. Bashkimi Evropian ka shtuar vëmendje ndaj integrimit të Ballkanit Perëndimor. Borrell njofton se në fund të muajit shtator do të mbahet një konference përbashkët BE Ballkani Perëndimor. Gjithashtu shefi për politikë të jashtme në Bashkimin Evropian thekson se antarësimi është një proces me rite. Kryeministri shqiptar Edi Rama nderoi me medaljen ylli i mafi mirënjohës publike ish kryeministrin Fatos Nano dhe i përcolli lutje për përmirësimin e shëndetit të tij. Lideri historik i Partisë Socialiste vuan nga sëmundja e SPOP, e cila është në një gjendje të rëndë. Grupi i shpërndarjes së kokainës në kryeqytet kishte ngritur bazën e tyre përballë drejtorisë së policisë së Tiranës. Kokaina me tre yje që vinte nga Shijaku sillej në këtë bazë në sy të policisë dhe shitej në disa lagje të kryeqytetit. Një 50 vjeçar ka humbur jetën pas një shpërtimi të ndodhur në oborrin e banesës në fshatin Gjorm të Selenicës. Durmish Gluçaj ka shkuar për të parë pulat në oborrin e shtëpisë kur ka ndodhur shpërtimi, që sipas policisë nuk është e qartë nëse ishte lënd plase apo ndonjë granate vjetër. Një 34 vjeçar u arrestua nga policia e Tiranës me akuzën e vjedhjes së farmacive. I riu dyshohet se ka kryer disa vjedhje gjatë ditëve të fundit në disa farmaci në Tiranë, duke u prezantuar si punojës i depove farmaceutike. Luiza Gega vijon të mahnisë edhe pse pjesërisht e dëmtuar. Atletja shqiptare ka thyer rekord kombëtar në Diamond League të zhvilluar në Zyri vetëm 4 ditë pas botrorit në Budapest. Në garën e 3000 metrave me pengesa, Luiza Gega e ndali kronometri në kohë 9 minuta 9 sekonda e 64 të qindët.